Kryeministri Rama ju shpërgjigjur zërave që paralajmërojnë protestë të re me qëllim dorëheqjen e drejtorit policisë. Rama ju përgjigjet ashpër protestuesve, të cilët pas largimit të Sander Leshajt nga Ministria e Brendshme kërkojnë edhe dorëheqjen e kreut të policisë së shtetit Ardi Veliut, teksa ju thotë se një gjë të tillë duhet ta harrojnë. Sipas kreut qeverisë, policia e shtetit as do merret dot peng, as do lëkundet dot nga politika e vjetër e dhunës së nga dhunuesit e nxitur prej saj. Kërkojnë dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë, se ndryshe do të djegin e shkatrojnë, ta harrojnë. Gabon shumë kush kujton se qytetaria e ministrit të brendshëm është dobësi dhe harron se ky shtet është i qytetarëve, jo i barbarëve. Pushteti merret me votë, jo me djegje, shkruan kreu i qeverisë, që shton se policia e shtetit nuk është një policë që vrau e që sot është në duart e drejtësisë dhe kush nuk do të respektojë ligjin do përballet me forcën e ligjit. Shantazhet dhe dhuna ndaj policisë nuk kanë lidhje as me lirinë as me demokracinë, përfundon mesazhi kryeministrit Edi Rama.